لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه الى يوم الدين vllazër të nderuar xhamatli të jetë respektuar të gjitha falënderimet dhe tër lavdit i takojnë më të drejt Allahut Dhul Xhelal i lutemi dhe i përgjërohemi madhrisë së tij dhe të njëjtën kohë jemi mirënjohës Allahut për mirësitë e tij të panumërta të cilat ne jetojmi me to, kënaqemi me to, dhe të njëjtën kohë përfitojmë inshallah dhe jemi falënderues dhe mirënjohës vetëm atij. Përshëndetje dhe shumë selamet i adresoj për vulën e pejgamberisë, për Muhammedin alayhi salatu wassalam, i cili ka qenë dhe do të mbetet i vetmi pejgamber i cili është Imamul Murselin, është pris i pejgamberve, është vula pejgamberisë. Nuk ka pejgamber pas ti deri në ditën e kiametit. Sa ishte në Mekë 40 vjet para se ti fliste Allahu, 40 vjet para se të zbriste Kur'an Allahu, njerëzit e donin Muhammedin a.s. e donin, e respektonin, ma dje pa të në titulu, ja pa të në vënu një titull një emën, Muhammedi është El Emin, Muhammedi është besnik. E donin, respektonin, edhe e trajtonin mirë. Mirë po kur u bo pejgamber, kur u shpal pejgamberia, filloj me zbrit Kur'ani Kerim, filluan armicit kundrejt këti pejgamberi. Filluan maltretimet, shpifjet, etiketimet, akuzat, prej më të ulta, prej më të ndryshme, armiqësit, tentimet për të hakmar dhe për ta likfidu ma dje pejgamberin alejhissalam, nuk ndaleshin. Dietarët e kanë marrë, e kanë studiu jetën e Muhammedit alejhissalam. Ka thonë 40 vjet edhe 23 vjet. 40 vjet nuk ka qenë pejgamber. 23 vjet pej 40 dej 63 pejgamber. Do duhej që të njeri me respektu përderisa 40 vjet asë një skandal nuk është gjindë pejgamberi a.s. Asë një vepër të keqe nuk e ka punu, asë një fjollë të ullë nuk e ka shqiptu, asë një veprim sa do të thjesht që ka tendencë për diçka të keqe nuk e ka punu. E pse nuk e pranun pro kure shqitet pejgamberin a.s. e ka nërë për fundim djetarë kanë thonë vetëm për një arsyje. Ndë gjëne, kur njeri veç i këqyrë punë të veta, falet, i moral shumë, i mirë për veti, edhe pejgamberi alejhissalam 40 vjetë, ka qenë vetëm punë e tisës, ka qenë pejgamber, nuk ka qenë i obligu mi përmirësu njerëzit, me i thirë njerëzit, mi parandalu njerëzit, kur bo pejgamber, tash Allahu i ka thonë, ja tash, jo veç për veti ti, ti duhet tash edhe në gjeti, ti duhet me shku mi thonë, hej, që në mu falë, tash ti duhet me shku, hej, lene rakin, tash ti duhet me thonë, hej, veç Allahun duhet me besu, nuk ka zot tjetër pas Allahut, ti duhet me shku njerëz me thonë, zban mu vra me zveti, ti duhet me shku mi thonë njerëz me zban me trathtu, ti duhet me shku mi thonë njerëz me, ju duhet me konë besnik në kunërën e juj, ju burra nuk ban mi trathtu gratë e juja, dhe ju gra nuk ban mi trathtu burat e juaj, ju nuk ban me vjedh, nuk ban me rajt, ju nuk ban me trathu, ju nuk ban me u ligësu, ju duhet më konë të ngritun, e dikujt i dhem, ju ka dhimt edhe kure shqitve, filloj kymena përmirësu, filloj kymena parandalu, e tash
nuk je i mirë. Tash fillon etiketimet. Ja, Muhamedi është me seher ose herbaz. Muhamedi është i çmendur, çuri ti. Muhamedi është gënjeshtar, çuri ti. E pse njëjti njeri e Bulehebin, pe morën me Bulehebin. Pe morën e Buxhelin. Pe morën Safuan ibn Umeje. I njëjti njeri para se mu bo pejgamber Muhamedi, ja reshin krat, ti më i miri je, ti më i miri, ti më i bardhi, ti më fisniku, ti e kreshniku, ti e burri jon, ti e trimi jon, ti e besniku jon, ti e fisniku jon, ti je më i madhi, ti të kohije me ju pri arabëve, kështu i theshin Muhamedit alayhis salam. Kur filloi Muhamedi alayhis salam u bo pejgamber, tash i tha, hej, haram është me vjedh, haram është me bo shirk Allahut, ti duhet mu falë, ti du të me lonë rakin, s'ko me bo kur vëni, tash po të njejti të njerëzi, i thënin Muhammedin a.s. Ky është gënjeshtar, ky është magjistar, e kanë analizu djetarë, kanë thonë pse, kur njeri nuk i interesuat për popull, kur njeri nuk i interesuat për njerëz, njerëzit thujna kë haqji i mirë, ha, kë ma i mirë s'ko, ato të pira, ki kalën një haqji, thujnë kë njeri i mirë është, me bova ki, me kaluna i kush, i cili i ka thonë, mani se haram është, tut një zotit, se nuk bonë qëtu, kanë menis me thonë, ha, kjo dala vergji. Po dhe kjo, një që kjo po folit, mi po kjo dalimin e ko, se kjo po i thret njerëzit në islam. E për thirësin, për përmirësusin, për ati cili donë mi afru të zotit, gjithmon etiketimet, akuzat kanë me vazhdu. Pra ndaj vlazni, kanë thonë djetartë, ta Allahu ma shumë ka pesh një që i përmirësën, sa një mi që veç vetën e përmirësën tjertë letë bojnë që ka të dojnë. Gjithë kush e ko për veti. Nuk bënë kështu lazni. Se gjithë kush për veti ki me dhonë përgjëci ti për evlatë tu. Ki me dhonë përgjëci ti për fmitë tu, për glumë tome. Kanë me dhonë përgjëci gratë për burat e tyne, burat për gratë e tyne, prindrit për fmitë e tyne, fmit për prindrit e tyne. Të gjithë i këna me dhonë, pasha zotin e madhë, o lazni. E dini më lazni se e bojë dërtë, që ku me dhonë unë përgjëci për gjematin tem. Gati 15 vjetë, a falemi na, në rrugë të Allahut. O vlaznina, nuk dina ku këna me dekë, plët shokë për na vdesin në gjumë. Plët njerës për vdesin 3, pa i bo 50 e 40. Këna me dhonë përgjëtësi para Allahu, Gjelle Gjelali Hu, e këna krye manetin që shduhet. Ta du të me bordë këtë frikë, me bordë këtë përgjëtësi. Nëse ne thujnë, hajë se s'ko gojli, veç une, su m'interesonë, e vladi jam është në rrugë të Allahu, ta nuk është. Ma du të me t'interesu se ti nesër des, që e se gjodja jute, që tu të spite tua, që ki në gjepë, a ko kush mi ngrema? A ko kush me bo të spive në te? A ko kush me përmen emnin e Allahu të shpinë tone, në venin tënë? A kanë me morë se gjodën tone, kanë me vjerë në muri, edhe u kry me kaqë murë fund abdesti, me kaqë murë fund në këtë shpi e zani, në këtë shpi murë fund elhami, këtë shpi murë fund e tehijati. Apo duaj, apo salavati. Pra ndajnë du të me bo dertë o vlazni, që ka pojlojnë pas. Plët, e për plët, cilët sa të janë në rrugën e dreqit, e janë armisht të Allahut, e armisht pejgamberit, prindrit e ty në kanë qenë evliat zotit. Kanë qenë besimtar të Allahut. Kanë qenë fmi të hëgjolarve, apo të djetarve, apo të haqilerve. Edhe na të menujmi, na jena sot në gjami, po falemi, pikrymë obligime tona, për a thu valë më vloj jam nesër, nesër, e pas nesër unë nuk do t'jam, ku do t'jenë fëmija mi, ku do t'jenë pas arsit e mi, ose njëjtën ku, nëse një pjesë e madhe ka bo shërbim atë dhejut, i ka bo shërbim ka uzës komtare, edhe atalet menojnë a thu valë ku i kanë djemë të tyne, ku jam pas arsit të tyne, a do t'jenë argat të kumbit, a do t'jenë armisht të kumbit, po se silët, rota historis silët. Pra ndaj duhet më konë autokritik edhe me kërku pe Allahut, Allahut me nga përmirësu. Vesh me një ajet, po du me përfundu. Thotë Allahut, në surën Hud, mëse harani këta. Wa ma kana rabbuke, li juh li kel kurabi dhulmin, o ehluha muslihun. Shqip, a di që ka i bjen? Zotë jëtë Muhammed nuk i dënën njerëzit. Edhe nësa ta bojnë zullum, deri sa në mesin atyne,
ka njerëz që i përmirësojnë. Vallahi sikur po do të thonë Allahu, nëse në një vend nuk ka njerëz që jo tërhek vërtetën, mone për burra se s'bën çështo. E bën e çet punë se është halal e Zoti e don. E s'ka njerëz që i thojnë tjerëve, bëni e mos bëni, dinë se Allahu do t'ju dënoj. Derisa në vendin ton ka njerëz që i thojnë naluni se nuk bëhet kështu. Stop haramit bi idhnillah. Allahu ka garantu se nuk ka me në dënu. Allahu na bof për ty në jara belalimin edhe na letësuft. Sa do të tjerë që na kanë mërzi, pse na po bërtasim, e po tërhjekum vrejtje, e po munohemi me shpirët e me zamër, me përqu e manetin e Allahu gjallë gjelalu, mi po leta din të njëjtë në ko, ata bojnë gjuna në kuadër të angazhimit të davetit dhe të duas tonë, po pashallojnë. Edhe tjerë që sënë musliman, në kuadër të islamit, e të Kur'anit, e të sunetit, të tjerë të jetojnë edhe që thënë populli për zgaqmi e hamë. Se ka thonë pejgamberi a.s. Më bova kinë, tukë, munol, fjalla, jo veç Allahu Ekber. Po Allah, Allah mësë me thonë. Allah, Allah mësë me thonë. Allahu Dhul Gjelal e shkatronë botën, e qilin, e tuk, e hon, e keq ka ka me zvet. Sepse garanc që tuk ka me jetu, qili me kom përmbi tuk, e djeli me ulin dhe me përëndu, e hona me ndryqu, është të përmendurit e fjales Allah të në tuk. Allah në mësuf tja Rabbil Alemin. Në falin se në është të pak e zxota, veç po ta qef të fjalimi i thonë, isho dhe zotin e u dhëzën, e në drejtën, kush ka halë e derte, e burq, e probleme, Allahu i qliruft, e im soft, e i një muft, e i shëruft, e ja u letësoft, njerëzit janë të provu mënyra ndryshme, dikush gëzohet, dikush i dhënohet, po dhaj që gëzohet, gëzohet me karar, e mos e të pranë me dolë fare, e me i dhënua Allahun Dhul Gjelal, por dhaj që sot ka dit i dhënimi, se për gjenaze e ka familje të smur, e ka borç, e ka probleme, e ka bela, Zotin ambroft e na mundsoft mi pajtu ja Rabbel Alemin, Allahu Dhul Gjelal e udhëzoft, e mësoft, e drejtoft, e një moft, e në salamat, ja Rabbi, Allahu e qoft. Elhamdulillahi Rabbil Alemin, wa la aqibetu lil muttëkine, wa la udhëvane illa ala dhalimin, wa usalli wa usallim ala khejri khalqillah, Nëbijina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Inna Allahe wa melaiketahu yusallun ala nëbij. Ja eyyuhallezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahume salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kema sallajt ala Ibrahime wa ala ali Ibrahim. Inneke fil alemin hamidun mejid. Allahume barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kema barakt ala Ibrahime wa ala ali Ibrahime. Inneke fil alemin hamidun mejid. Vlazën, thëtë Allahu, wala tehinu, wala tahzenu, wa entumul a'leune, in kuntum mu'minin, mosu shetsohuni dhe mosu dopsohuni, se ju jeni më të lartit nëse jeni besimtar. Zotë i na mundsoft, e na letsoft, e na udhëzoft, e na bashkoft, e në gjennetul firdaus, Allahu na rahatoft, a i ka mundësi pra ndë i lutemi dhe i përgjerohmi madhrisëti. Wa qimu salat dhe pregatituni me falë farzën e gjumasë.